Pas dorëzimit në arkivën e shtetit, materialet zgjedhore nuk mund të merren për 25 vjet. Kjo gjë është pohuar nga kreu I grupit parlamentar socialist Gramoz Ruci në bashkëbisedim me gazetarët. Sipas zotit Ruci, ka një ligj në Shqipëri I cili e pengon marrjen e materialeve zgjedhore nga arkiva e shtetit deri në 25 vjet pas arkivimit të tyre, ose kjo mund të bëhet vetëm me kërkesën atij që I dërzon, pra me kërkesën e Arbenistanit. Shqipëria kemi deklaruar dhe herë tjetër nuk vuan nga mungesa e ligjeve. Shqipëria vuan nga mosnjohja dhe nga mosbatimi I ligjeve. Pasi ligji për arkivat e shtetit thotë në kohën që çdo dokument I kujdo institucioni shtetëror që paraqitet në arkivin e shtetit virën dispozicion të gazetarit, të studiusit apo të kujdo tjetër vetëm në dy raste. Spari, pasi të kalojnë 25 vjet nga dita e arkivimit në arkivin e shtetit, dhe së dyti, vetëm me autorizim të atij që ka depozituar dokumentacionin në arkiv. Pra besoj se me këto dy, duke cituar këto dy kërkesa të ligjit për arkivin e shtetit, të gjithë duhet kuptojmë se pse Sali Berisha kërkonte ta çonte komisionin hetimor në arkiv të shtetit për ta ballavaquar atë me kundërshtim që I bëjnë nenet përkatëse të ligjit për arkivat e shtetit. Lidhur me rezultatin, ne nuk mendojmë se aksioni dhe kauza e Partisë Socialiste është pa rezultat. Rezultati parë, siç e kemi thënë edhe herë tjetër, është që tashmë nuk ka shqiptar që nuk e ka marr vesh arsyen, shkakun sepse Sali Berisha nuk e bëri transparencën e zgjedhjeve. Zoti Ruci deklaron se ky vendim I Komisionit Qendror të Zgjedhjeve do të pasohet me protesta në të gjithë vendin, ndërsa premton se Partia Socialiste një ditë do të arrijë të bëjë transparencën e kërkuar. Kur jam drejtuar Sali Berishës se ky parlament ka miratuar komision hetimor për të hetuar veprimtarinë e shërbimit informativ kombëtar apo veprimtarinë e prokurorit përgjithshëm. Së dyti, pas djegjeve të fletëve të votimit, ju thuani që të kërkojmë apo s'do kërkojmë. Nuk do të heqim dorë, unë deklarovam duke, se herët apo vonë, dokumentacioni përkatës, maskarada përkatëse, do të vire në dispozicion të gjithë shqiptarve. Kur ka mbetur vetëm 4 muaj nga zhvillimi I zgjedhjeve lokale, opozita deklaron se nuk do të lejojë që në vendin tonë të përsëriten sërish zgjedhje si ato të vitit 2009. Në urimin e tij për fund vitin, zoti Ruçi nuk haron të përmendë zgjedhjet e parakoshme.